أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلا دريمة لا دريمة تكون بدم الله عز وجل. صلوات وسلام على محمد عليه الصلاة والسلام. بوشة بشير أزودي جل وعلا شوم بيتا. مي فاميلي نتي شوك دي سنشال بس نيكا تن بجد هتاشا باسون دي دي نجو كيمت. باسي شي يمين دي تن فوندت كربان بايرامت. بريد دي تفتا خايس تبيس. Vizitave madhrimit të Allahut Azza wa Jall, falënderimit Zotit Xhelalu Ala, është ato dita fundit sot. Nështë të udash dje me fillu, realisht, që mi më të bu hadithet, po të të mundohemi që sot edhe nese me i përfundu hadithet që kanë bëjnë me qështet e kurban bajramit dhe fitet bajramit. Dhe këto hadithet i kemi përzjet nga suneni të tirmidhijut, kuptuhet lezimi hadithet me gjuhën arabe, pastaj edhe një komenti shkurt dhe sqarimi haditheve që kanë bëjnë me kurban bajramit dhe fitet bajramit. Hadithi i parë që ka regjistruar Imam Tirmidhiu është hadithi 382 me radh tek kapitulli Bab ma jaa ila fil mashi yawm al Eid. Kapitulli çështja që kanë apo hadithet që kanë ardhur për me shkuën xhami, do thotë për ta fal bajramin, do thotë hadithet që kanë ardhur apo me shkuën këmbë me fal bajramin apo me shkuën duke ecë. Hadithi i radhës nga Ali ibn Abi Talib, i cili thotë min as-sunnah an takhruja ila al Eid mashian o anë të e kule, shajën, kablën të khrujë. Dhe thotë prej sunetit, thotë Ali ibn Talib, është që ku qëkësh me falë bajramin, që fitër apo kurban bajramin, me esë në këmë, dhe thotë me shku në këmë me falë namazin, jo me bicikletë apo jo me automjetë, dhe është sunet që të ha diçka para se të dilit nga shtëpia për bajram. Nuk është mundet me pyetë pse po i thu hadith kësaj, a kjo realisht është fjale Ali ibn Abi Talib. Po i themi hadith nga se nuk ka mundësi diçka në çështjet e adhurimit me thonë një sahabi e që këtë mos ta ketë dëgjuar nga Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaj prej fjalëve që ka thonë ulemaja, do thotë prej tyre kanë thonë in the akthar ahli al-ilm yastahibuna yakhruja ar-rajulu ila al-eid mashiyan wa an ya'kula shay'an qabla an yakhruja li salati al-fitr wa yustahabu an la yarkaba illa min udhr. Dhe thotë, këtu janë fjalë të autorit, dhe thotë Imam Tirmidhiu, të Allahu mëshiroft, thotë në harmoni me dispozitën që del nga hadithet që e kom cek në këtë kapitull, dhe nga kjo hadith, këti mendimi janë shumica ulemaja dhe përëm e këtë hadith, që dhe thotë në namazin e bajramit, është sunet dhe është mirë që njëriu me shku në këmbë, dhe jetë të njësit me diçka, me kali, me automjet, biciklet, apo me mjet tjetër udhëtimit, përveç nëse një gjë e tillë është e domosdoshme. Kur është e domosdoshme? Kur njeriu është i smut, kur i vanu dhe xhamin e ki larg, edhe kur ka do thotë rreshje të shiut, rrobeshiu, apo kur ka shumë qen apo gjëra pengesa në rrugë. Dhe shumica dietarëve do thotë e konsiderojnë këtë gjë të pëlqyeshme që me shkuën këmbë me fal namazin e bajrameve dhe është mustahab në fitr bajram. Do thotë fitr bajram, o fjala bajrame që e kemi lënë pas para këtij bajrami që është pas Ramazanit, do thotë kanë qenë musliman agjërushëm, edhe ku quhet të fitë bajramit është sunet që me hungur hurma, një apo tre copa apo pesë copa, pastaj me dal xhami, do thotë me fal namazin, dhe këto e bën pasi dilësh para se me dal prej shtëpisë me shkon xhami, dhe normalisht dietarë kanë thënë që në kurban bajram është e pëlqyeshme që të mos hahet asgjë. Do thotë pas faljes së bajramit atëherë hahet, pëlqejet me fillu me përgatit edhe ushimin e kurbanit që e ke prej në ato momente. Ky është hadithi që ka të bëj, dhe thot, me qeshin shkurja në xhami për të falë namazin e bajrameve, qoftë në këmba po, dhe thot, duke ecur qoftë fitra po kurban bajrame. Hadithi dytë është, hadithi, dhe thot, i Omer ibn Omeret, radiallahu anë, Abdullah ibn Omeret, i cili thot, se kene Resulullah sallallahu aleyhi wasallam, thot Abu Bekri wa Umar yusallun fi al-eidain qabla al-khutba thumma yakhthubun. Ky hadith është te kapitulli Bab ma jaa fi salat al-eidain qabla al-khutba. Fala namaz do thot bëhet para hutbes së fitra apo kurban bajramit. Do thot Ibn Umar se pejgamberi alayhi salatu wasalam Abu Bekri Umar e kanë fal do thot namazin e fitr dhe kurban bajramit para se me fal para sa me ligjërun hytbe, thot pas faljes së namazit, thot ju në qu dhe kanë hyp të këmimberi, kanë hyp të mimberi për me mojt hytben.
Normalisht, në këtë kapitull janë transmetuar hadithe të tjera prej Xhabirit dhe Ibn Abbasit, si do të qoftë, hadithi do thotë është hasan i vërtet, hasan sahih, dhe normalisht pas këtij hadithi kanë vepruar do thotë sahabët radhiyallahu anhum ecmain, pastaj kanë ardhur tabinet edhe kështu më radh, të cilët do thotë në punë për punim apo sipas udhëzimit të Ibn Omerit, që o Ibn Omerit se kishte thonë këtë fjalë vetë se e ka dëgjuar nga pejgamberi mesram. Edhe normalisht kanë punuar ulemaj me këtë hadith dhe të gjithë edhe ne e falmi në erë Bajramin, Fitr dhe Kumë Bajramin, pastaj pas dhënjes së selamit quhemi dhe e mbajmë hutben dhe ligjërojmë. Ndërsa Ibn Majah dhe Nesaiu thot Pirim Rapej Ibn Abbasit thot kanë falur namaz Bajramit me pejgamberin sa Abu Bekr Umerin dhe Umerin dhe Uthmanin, që të gjithë këta e kanë falur namazin e Bajramit para do thot para se me fal, do thot para se me mojt hytyben. Ndërsa ai i cili do thot që ka ndodhur me fal do thot i pari namazin, do thot me mbajt hytyben para se me fal namazin, ka qenë Marwan ibn Hakem, dhe normalisht do thot i cili u kritikua nga dietarët e asaj kohe për zveprimin që e ka bëu, edhe pse disa kanë thënë do thot që këtë i pari e ka bëu këtë veprim Uthman ibn Affan, khalifa i tretë i muslimanëve, i cili do thotë ka marrë hutben zakonisht, por kur vetë se njerëzit do thotë s'mund të arrinin falin e namazit Bajramit, atëherë do thotë nisi që të praktikoj hutben ta mbaj para se të falet namazi i Bajramit. Nëse disa prej ulemave kanë thënë që Muavi është ai i cili pari do thotë e ka lexuar hutben para namazit, do thotë mirë, po si do qoftë prej sunetit është që ne elme falë namazin e fitër dhe kurba mërën, pasaj me hytbe edhe me mbajt hytben, nga se do thotë argumentet janë të qarta. Gjithashtu, hadithi radhës 300, do thotë hadithi 531 tek kapitullu 384, falë e namazit të bajrameve pa aznat e kamet, pa ma gjë, enë salat e lejdejni, bëgjili adhen vë lejkame. Është transmetuar hadithin nga Xhabir ibn Sumure, i cili thot: "Fa sallaytu ma an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-eidaini, ghayra marratin wala marratayn, bighayri adhan wala iqamatin." Thotë e kam fal, do thot, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do thot disa herë namazin e Bajrameve, atë e kemi fal pa azan, edhe pa buaj kamet, pra dallan. Do thot namazi Bajrameve, qysh është edhe namazi i xhenazës pa azan dhe pa kamet, njëjtë është edhe namazi i kurban dhe fitër Bajramit. Dhe të imam të midhjus hadithë është dhe të vërtet, dhe si pas se hadithi kam punu shumica e dietarve, edhe thotë edhe shok të pejga mesem e kam praktu, e kam praktiku këtë qështje se la ju edhem i salat i lejden, o la lishe imen në wafil, që nuk thiret e zan, as nuk bëhet i kamet, dhe thotë për, dhe thotë nuk thiret e zani për namazin e Bajrameve, dhe është në faljen e nafileve. Dhe normalisht dietarët do thotë kanë pru ashtu siç është edhe hadithi i saktë dhe i vërtet. Hadithi radhë është bab ma ja fil qiraat fil eidain, kapitulli se çka lexohet gjatë faljes së namazeve të Bajrameve, do thotë çka lexohet në namazin e fitrit dhe kurban Bajramit. Transmetohet hadithin nga Nu'man ibn Bashir radhiyallahu an, i cili thotë pejgamberi sa gjatë faljes së xhumas dhe Bajrameve këndonte surën Subih ismi rabbil ala. Dhe hela tek hadithul ghashiyah në juzën e fundit, dhe ndodhte që Bajrami dhe xhumaja të binin të njëjtën ditë, dhe ai gjatë faljes i këndonte ato të njëjtat sure. Dhe normalisht ka hadithe të tjera që kanë ardhur lidhje me këtë çështje, do thotë që ka qenë sunet e pejgamberit sa që sunetin do thotë namazën e fitrit dhe kurban Bajrami me lezu surën Subih ismi rabbil ala, surën al-ala, edhe surën al-ghashiyah. Hela të e ka hadith e lëgashje të gjitha këto surë gjinë në, dhe thot në gjuzin e fundit të libri të Allahut, azë mëgjel, ndërsa të ne, dhe thot është e kondërta, dhe thot lypi njerëzit sa më pak me lezu imami. Gjithashtu, kanë ardhur transmetime që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në namazin e Bajramëve këndonte edhe surën Kaf dhe iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. I këti mendimi është edhe imam Shafiu. Mirë, po të na praktikuar zakonisht, inna fejna kul edhe surja Ikhlas, surja Al-Kauthar, po edhe diçka zakonisht me ndru. Ndërsa, dhe këto e cekëm rasin,
Omar ibn Khattab e ka pyet Ebu Waqid el-Lejthi, se pejgamberi sa çka ka lexu në namazën e fitrës të Kumamramit, ai tha, do thot ka lexu me Qaf ul Kur'an el-Majid, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Dhe normalisht hadithi do thot është i vërtetë. Hadithi i radhës do thot është i njëjti, do thot që ka të bëjë me këtë çështje. Gjithashtu me bab ma jafi takbiri fi al-Eidain, do thot se çka ka ardhur dhe thot në tekbirin, në tekbirin në namaz. Hadithi i parë është, dhe thot, nga Kethir ibn Abdillah, ky ky bëj babait vet e ky për gjyshit vet i cili thot pejgamberi selam në dy bajramet. Rekatën e parë shqiptonte 7 herë tekbirin, ndërsa në rekatën e dytë shqiptonte 5 herë tekbirin. Dhe kuptuat ka dhe argumente tjera, hadithe për Aishës ibn Omerit dhe Abdullah ibn Amrit. Edhe thot Imam Tirmidhiu, kjo hadith i transmetuar prej pejgamberit sa më është hadithi më i mirë që është transmetuar në këtë temë. Dhe gjyshi i Kethiri quhet Amr ibn Auf el-Muzni. Sipas këtij hadithi kanë punuar shumica dietarëve të gjenerës së pejgamberit alayhis salam, sahabëve dhe pasuesit e tyre. Sa i përket ka hadithën gjashmë lidhë me këtë çështje, për shembull Ahmed ibn Hanbeli, Imam Baliku dhe Shafiu thonë se te namazi balomo sunet shqiptimi 12 tekbireve. Për shembull në rekatën e parë thot paralajmimet e surës Fatiha 7 tekbire. Dyse duke mos të gajë të kuptuar tekbirin fillestar. Dhe 5 në rekatën e dytë, gjithashtu paralajmimit të surës El Fatiha duke mos allo gajë tekbirin gjatë shkurjes, do thot duke mos allo gajë tekbirin gjatë shkurjes, do thot prej kiamit në ruku. Do thot i pari buat në fillim para surës El Fatiha. Dhe normalisht sipas kjo ulemove, mirën 7 tekbire pa allo gajë tekbirin fillestar. Pastaj e lexojmë rekatën e dytë Fatiha një sure, pastaj para se më shkon ruku 5 tekbire, do pa llogarit, do thot në shkuin në ruku. Besa Sufjan al-Thauri dhe Abu Hanifa kanë thënë që sunet namazën e barava të shqiptohen 8 tekbire. 4 rekatën e parë para pas leximit të surës Fatiha, do thot 4 tekbire në rekatën e parë pas leximit të surës Fatiha të surës, edhe 4 rekatën e dytë para leximit të surës El-Fatiha. Dhe normalisht edhe këta kanë argumentin, do thot argumentin e tyre. Dhe kështu të edhe praktikohet, do thotë na, që zakonisht, do thotë na i marrim tekbiret në këtë formë, do thotë që është praktikë e dietarëve të mendhepit Hanefi. Të smotë më vëlira se në Medinë falej ngjashëm, sipas porosive të këtij hadithi, dhe ky është ndryrimi i dietarëve të Medinës, do thotë Imam Maliku dhe Ishaku. Shëhet hadithin që që se këmë para prak. Dësa i bënë Mesudi, për të këpirët i të barome ka thënë duhet fillu në menon të këpira, në 4 e parë dhe 5 në dytin, para lezimet të surës El Fatiha dhe të surës, dhe pasaj duhet shqiptuar 4 të këpira dhe me të këpira në rukus. Gjithashtu, la salat e kabla el idi, o la bada, nuk ka namaz, dhe thot, nuk lehet me fal namaz, dhe thot, para dhe pas namazet të bajramit. Thot që Sejdi ibn Gjubejri, thot se kam dëgjuar Ibn Abbas duke thënë pejgamberi me ditën e fitrë bajramit ka dalë dhe ka falë dy rekate namaz të fitrë bajramit, pra para këtyre dy rekateve dhe pas nuk ka falë asgjë, edhe thot Ali sallallahu alaihi wasallam. Dhe ulemaja kanë thënë që ky hadith ka të bëjë me atë që do thot nuk rrin xhami, do thot që rrin xhami, do thot nuk lejohet atij me fal as para as pas dhe të fitrat e kurban bajramin, ndërsa dana është tradit që fal namaz sabah xhamat rrin xhami dhe hoxha ligjëron deri në kohën e namazit të fitrës apo kurban bajramit. Andaj te mezhebi Hanefi pra thot mirën tekbiret që kanë cek, do thot dietarët, pastaj tekbirën e rekatit dytë, do thot i marrim tekbiret edhe shkojmë ruku, nëse është normal pas leximit të surës Fatiha dhe të një sureje. Pasaj Ibn Omeri thot Saad ibn Ibn Amr thot i cili thot do thot huwa Ibn Umar Ibn Saad ibn Abi Waqqas an Ibn Umar thot se Ibn Omer radiyallahu an kharaja fi yawmi Eidin falam yusalli qablaha wala ba'daha wa dhakara Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu thot dilte ditën e Bayramit Ibn Omeri ndërsa as para dhe as pas namazit të Bayramit nuk falte asgjë duke theksuar se kështu ka vepruar pejgamberi alayhi salatu wassalam.
Thot Ibn Majah nga Said ibn Khudri se pejgamberi nuk ka fol asgjë para bajramit, ndërsa kur është në shtëpi ka fol dy rekate të nafile, thot alayhi salatu wassalam. Pasaj çështja thotë e grave dhe namazet të bajramit, për këtë do të flasim inshallah pas namazit të ikindis. Zotit e mësmilu, alhamdulillahi rabbil alamin.